Na kamet Kosovën bia se ja ke shmi kris, kom, qistelia, sharkia, i shmi knoq. Hajt kalzëm qysh kure shojnë Tarzanin, të nditën të u cilë, cullak heran ne, her të kne. Tëna e shojnë atë Aladinin, ajo është mbret i hajnave. Allah! Ja këma sërva, kanor për liberalizim të vizav. Hajt ju kalzojnë naj prall të mizave. Se të kisha qenë unë në atë vip shpi, se i kanë bo këti, ata asë njone si shenë dalë, ta mamë sakat ishenë dalë gjithë. Ku. Betmeni të vozit 320 në orë, mendojnë që dhe ata du të më vozit që ashtët. Hirush ja këthet në shpinë 12 natës, le ata, po këthet edhe pa shtikull. Emrushi, Kadrushi, Fetushi, deklaroj se që një kohë të gjatë ju ka mbetur mbrenda, traktori. Se janë shumë të organizumë edhe thjesht nuk e lojnë muzikën thartë, nuk e lojnë këngëtarin pa momentet bukra në kangë. Në kangë është gjithë shka momenti. Dhe koloriti të në është diçka spektakular. Në përshëndes. Edhe një arë. Pino o kur rënë në stop, më ndojnë edhe ata që duhet më në rajtë. Lele, po kulmi, bërbarda jeton me 7 frajera. Edhe në kështë ka më të thamë, a ma qatë nëmër telefonit? 37. Jo të punar për telefonit. Pse që po të vynë? Që kur të më thyrsh me ta nëllë, 13 kuqin. Loja asaj e preferu me dështon. Gol, gol. Gol, në. Njesta edhe. Po, 3-1. Shuj. Ama ku që adha, Qavi ja gjujti mesit, mesi njeste se dhe ata, po. Që Qavi që njesta. Qavi ishi që po lujka se ka qenë i lëndum, e kisha frikë nuk do të lusën të. Dreve, dreve. Këtu në mushëm? Jo, me dreve gishtim qaj e të mbërë. A ti gishtim, qashtë, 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 qashtë. Hajde, një gëj mrapsht, një gëj morë. Gëj morë, në të ujë, ahë? Jo, me qaj e të mbërë gëjës. We'll be right back.